Ish Hotel Sheraton u shit në vitin 2018 te Kastrati Group për 30 milionë euro. Kompania Kastrati do të ndërhyjë në godinën egzistuese duke rimodeluar dhe shtuar 2 katë shtesë dhe do të shnderrohet në Hyatt Hotel. Gjithashtu 2 godina që do të ndërtohen do të jenë për zyra nga 14 katë secila. Ndërkohë 2 blloqe do të jenë apartamente banimi. 8 pallatet e këtij bloku do të kenë përkatësisht 11, 13, 9, 12, 11, 8, 10 dhe 9 kate. Sipërfaqja e ndërtimit do të jetë 65.000 metra katror dhe do të ketë 682 vende parkimi. Ndërkohë pak muaj më parë në një njoftim zyrtar në faqen e Hiltonit, thuhet se Hilton Hotels Resorts do të jetë në zemër të metropolit shqiptar, në një ndërtesë me 174 dhoma që pritet të hapë dyert në vitin 2023. Me sa duket Godina 13 kate në skaj inferior nga stadiumi, do të jetë hoteli i ri Hilton. Ne hapëm hotelin ton të parë në Shqipëri në 2018 dhe po zgjerojmë portofolin me prezantimin e Hilton Tirana. Partneriteti me grupe si Kastrati Group ka rezultuar në një vrull të madh në të gjithë Europën, me gati 450 hotele tregtare dhe një grup prej 220 pronash në zhvillim. Tirana po kalon transformim në një metropol të lullëzuar dhe ne shohim një potencial të madh në këtë qytet me zhvillim të shpejtë. Shqipëria pa një rritje të numrit të vizitorëve në më shumë se 70% midis 2014 dhe 2019, theksoi Patrick Fitzgibbon, zëvendës president për zhvillimin e Hilton. Hoteli do të jetë në një zonë të afërt me gjithë atraksionet kryesore turistike të Tiranës, duke përfshirë xhaminë e Tembeut dhe monumentin e Skënderbeut. Hoteli do të ketë 174 dhoma, përfshirë 18 suita si dhe një sallë pritje ekzekutive dhe hapësirë për takime dhe evente. Hilton Tirana do të jetë pjesë e një portofoli prej më shumë se 575 hotelesh në të gjithë botën. Do të jetë prona e parë me markë Hilton në Shqipëri, pas hapjes së Hilton Garden in Tirana në verën e 2018-s. Ju ftojmë të ndiqni pamjet pa koment. Googla.al